ta sqarojmë. Po pra po, ja. Teknike, mund të kalojmë pjesën tjetër të dosjes. Mund ta kalojmë të gjithën. Më pas edhe ja, sipër i ka kërkuar ka shkuar drejt tualetit dhe i ka dhënë shumën monetare në monedhën lek shqiptare, ku pasi të dy i numëruan, ishin 8 kartë monedha me prerje 5000 lekë në total, 40000 lekë të reja ose 400000 lekë. Këto vjen ti lexojmë ku flet për arrestimin që u bë pas dhënies së parave. Po pra, pas janë dhënë paratë. Pse ishte arrestuara ja? Ku e thot? O zoti Dule, po kjo është shumë mend, po pse arrestuari sa të kurta lekët? Po e thot që është më mbrapa, se s'është më parë. Se vjet këtë çënë arrestuar. Pra, ta te kalojmë këtë pjesën se mendoj që ju do të jeni humbur. Kjo ky është strumbullari i mashtrimit. I cilit mashtrim? Nëse ju keni probleme me prokurorin, shkoni denonconi prokurorin zoti Dule. Unë jam këtu për të mbrojtur të drejtën vetë vërtetën. Apo do vazhdoni flisni të dyve, në një kanal jeni. A ka mundësi? Më keni ftuar mua që të flas për çështje. Po, mua ku po mbi të flas. Kemi një manipulim siç nisi. Siç nisi, vazhdon me të gjithë instrumentat e përdorura me qëllim që të bindim opinionin se ka shitblerje votash në një rast që nuk ka. Do me thënë, Edi Rama në bashkëpunim me Klodiona Lalën, po mashtroj publikun. Po ju them edhe një, nuk e kam bërë asnjëherë. Nuk do qëndroj asnjë sekond më tepër nëse nuk respektoni elementare të një bashkëbisedimi. Po dakord, po tani. Nuk kam ardhur këtu të bëj dekorin tuaj. Është një çështje delikate. Mos mund të fyeni. Kemi dy njerëz në burg. Në mënyrë të padrejtë dhe po ndeshim përballë me një pyetje. Pyetje, mund të bëjmë? Mund t'ju kalojmë të lutem një foto? A ka mundësi të flas? Ka, pra ka, po pyetje do bëjmë. Do keni bërë vetëm pyetje. Po ju sqaroj. Po dhe ju keni dhënë përgjigje. Jo, nuk kam dhënë përgjigje, pra kam për të dhënë përgjigje. Eni mund të kalosh të foton të lutem. Po pyetje, po një minutë Lala tani lutem. Pra. Po shumë e rëndësishme kjo që unë tha. Do ta bëjmë. Shumë e rëndësishme sa çfarë do të thotë zoti Dule. Po, po, po. Ju lutem mos më detyroni të bëj diçka që nuk e kam bërë asnjëherë. Do ndërpres në momentin më të parë që nuk respektoni një reciprocitet korrekcie. Po tani ti lëm kërcënimet se si kanë hi askujt tani. Më vjen shumë keq mënyra se si e drejtoni dhe se si përpiqeni të manipuloni. Po un po ju lë fjalën ju tani vazhdoni. Jemi në një republik parlamentare. Jemi në shtetin e së drejtës. Dhe nuk ka mundësi që dikush ti mohoj prezumimin e pafajsis askujt. Dëgjoj mendime se dikush nuk duhet të kandidonte se ka dyshime. Në këtë botë të gjithë mund të kenë dyshime për të gjithë. Ka qenë i pandehur zoti Dule. O të lutem Klodi tani. Ka qenë i pandehur. Faleminderit shumë. Të lutem Klodi. Vazhdoni. Nuk e bëri Dule, Dule. Dule. Po këtë po ja bën jeni, nuk po ja bën Klodiana Lalës. Dule nuk i ka hi një politikani si puna juaj. Do të thon për ne ju lajmin e bëk, po. Okej. Okay. Natën e mirë. Natën e mirë.